Ne, në mënyrë kategorike, shteti nuk ka një filtër të rekrutimeve, ndërkohë që organizatat kriminale rekrutojnë më të pregaditurit në polici, përfshi dhe punonjësit e forcave speciale, për t'i bërë pjesë të grupeve kriminale me detyra të veçanta, vëzhgimi, shoqërimi, investigimi, përgjimi, agjent në mbulim apo në çdo pozicion tjetër të punës. Që do të thotë që unë jam shumë i trishtuar në raport me përgjegjshmërinë e procesit të rekrutimit dhe të pozicionimit nëpër vendet e punës në organet ligjzbatuese të Shqipërisë. Kjo është ngjarja më e rëndë dhe është prishja e sistemit dhe prishja e gjithë strukturave shtetërore. E njëjta gjë, mos të më keq, është bërë në magjistraturën atje ku përgatiten gjykatësit dhe prokurorët e ri. Dhe baza e furnizimit është lista e patronazhistëve. Po të verifikojsh kush shkon në shkollën e magjistraturës, për gjykatës apo për prokuror, kush shkon për oficer policie apo për punonjës policie apo punonjës të shërbimit informativ shtetëror, patjetër ka qenë i regjistruar patronazhist, antar freshi apo të organizatave të partisë. Dhe kjo është për të vënë duart në kokë. Nëse ka një burim tjetër, ai nuk mund të pranohet dhe nuk fiton asnjëherë në një garë të pastër, edhe ndodh si ajo gara e tendrit të aeroportit të Vlorës. Tani, në atentatin e Rinasit, autorët përdorën një makinë Toyota e cila më pas u gjet e djegur. Në të edhe 4 armë. Çfarë do të thotë kjo mënyrë e përdorur dhe përdorimi i makinave të huaja, në rastin konkret ishte me targa greke për shembull, në atentate të tilla? Shiko, për mua targat nuk kanë shumë rëndësi. Targat zakonisht përdoren për të humbur gjurmë, për të çorientuar organet hetimore, për të konsideruar që një targë, makinë me targë greke ishte e rastësishme aty. Aty nuk u përdor një makinë, janë përdorur 3 makina nga të paktën deri më tani, organet e hetimit kanë nxjerrur se 3 makina kanë qenë në dispozicion brenda perimetrit. Jo brenda perimetrit, brenda segmentit të rrethrrotullimit në Terezia. 3 automjete që është provuar nga mënyra e sjelljes, nga mënyra e veprimit, nga mënyra e frenimit, nga mënyra e ndalimit dhe nga mënyra e largimit. Është provuar se 3 makina kanë pas të bëjnë me atentatin. A kanë pas targa, pa targa, targa greke, apo targa italiane, apo targa shqiptare, kjo nuk ka rëndësi fare. Por përdorimi i targave dihet që bëhet për të humbur gjurmë. Kriminaliteti i ndodhur në rajonin, përgjithsisht, në rajonin e aeroportit të Rinasit, në rajonin e Fushë-Krujës, në rajonin e Laç, Milot, komplet qarku i Kurbinit, po të shikosh specifikat e kriminalitetit është atentat i përkryer me masat precize nga organizatat kriminale, nga grupet kriminale, po themi, dhe në përfundim djegia e automjeteve dhe e armëve, sepse kjo forma më e mirë për të zhdukur gjurmët që lënë në armë, në makinë apo në mjete të tjera të kamuflazhit që grupet kriminale përdorin gjatë një atentati. Djegia me benzinë e gjithçkaje që ndodhet në makinë, do të thotë që në makinë nuk lën gjurmë, 99.99% vetëm e gjet në gjurmë ADN-je, që mbijeton në ndonjë skutë. Pra, kemi të paktën 7 vitet e fundit, të gjitha ngjarjet kriminale që kanë ndodhur, merr ngjarjen e Larushkës, më fal, merr katër ngjarjet e aeroportit të Rinasit dhe të rrugës që çon për në Rinas, grabitjet e tjera të parave, merr vrasjet e Brilant Martinajt vetë i treti në mbikalimin e Fushë-Krujës, merr këtë ngjarje, merr ngjarjen e grabitjes parave ku ngeli i vrarë Murati në zonën e lumit që kalon mes për mes në krah të aeroportit të Rinasit, çka do të thotë të gjitha këto kanë një tipologji kriminaliteti dhe një tipologji ekzekutimi të mjeteve që janë përdorur në atentat. Çka do të thotë që grupet kriminale e dinë më së miri që zona e Rinasit është zona më e sigurt në pikëpamje të realizimit të qëllimeve të kriminalitetit për larjet e hesapeve midis grupeve kriminale. Sepse nuk është hera e parë që kemi përplasje. Pra në rajonin e Fushë-Krujës, pra kemi në harkun kohor të Fushë-Krujë, Nikël, aeroporti i Rinasit, kemi brenda 5 viteve 7 ngjarje kriminale me pasojë humbjen e jetëve të personave 1, 2 dhe deri në 3 persona dhe asnjë gjurmë nuk është hedhur në zbulimin e së vërtetës për shkak të teknikave që kanë përdorur këto grupe kriminale kundër njëri tjetrit në atentate. Ka qenë forma më e mirë e organizuar nga ana e grupeve kriminale, ndërkohë që policia ka dështuar edhe në pikëpamje të masave të parandalimit të kriminalitetit, sepse nuk ka patur një plan ambicioz, realist në raport me nivelin e kriminalitetit në atë zonë, nuk ka ndryshuar asgjë në pikëpamje të planit të sigurisë së aeroportit ndërkombëtar, as nga kompania private që e ka marrë në menaxhim, nuk ka një plan të sigurisë dhe nuk ka një plan të emergjencës, që në faktikisht duhet ta udhëheqë shteti në këtë pikëpamje dhe nuk i takon kompanisë private, duhet në çdo pikëpamje aty ku kemi shërbime shtetërore, është shërbimi shtetëror ai që organizon planin e bashkëpunimit dhe të bashkëveprimit në qoftë në planin e sigurimit të brendshëm, qoftë në planin e sigurimit të jashtëm. Sepse ju thashë vetëm forca policie, atje ka tre struktura policie, të policisë shtetit flas. Pa thënë që atje ka dhe shërbim informativ shtetëror, ka dhe një shërbim të ushtrisë atje, të lokacion, të navigacionit, ka dhe shërbime të tjera të siguritisë, ka dhe shërbimin zjarrfikës të veçantë, të posaçëm, të mirë trajnuar për këto probleme, por ndërkohë që nuk ka veprim. Dhe të shkojmë pastaj tek informacioni. Po. Për hir të vërtetës, duke iu referuar sloganit të kryeministrit Kokën Hëngçi, që e ka thënë për disa vitesh, mos gaboj 5-6 vite, në realitet kështu po ndodh. Gojët e liga flasin se edhe grupi që u dëmtua, po edhe grupi që ka vepruar janë njerëz të afërm, lidhje të partisë në pushtet për shkak të kontributit të tyre që kanë luajtur në sigurimin e votave, çka do të thotë që, domethënë, kryeministri nuk ka dhënë asnjë prononcim në raport me ngjarjen e rëndë kriminale. Ka vetëm për pjesën e kamerave që para pak ditësh që prandaj duam të vendosim kamera, tha, sepse ja dhe një atentat i tillë do zbulohej më shpejt. Ajo është slogani i radhës, sepse kryeministri para 4 vitesh, kur hodhi në hapësirë dy satelitët, tha që tani me investimin e qeverisë shqiptare për dërgimin në hapësirë të dy sateliteve, qeveria shqiptare, ushtria shqiptare, policia i ka renditur të gjithë organet ligjzbatuese, do të diktojë dhe do të zbulojë çdo rrënjë të bimëve narkotike që kultivohet në territorin e Shqipërisë, çdo ngjarje kriminale që ndodh në territorin e Shqipërisë. Ndërkohë që sipas informacioneve, këto të konfirmuara edhe në rrugë shtetërore, edhe në rrugë shtetërore, në mënyrë kategorike dy satelitët nuk kanë dërguar asnjë mesazh dhe shqiptarëve nuk ju është bërë e ditur absolutisht asnjë mesazh që këto dy satelitë kanë dhënë në raport me Shqipërinë, qoftë për zjarret ose hartën e zjarreve në Shqipëri, qoftë për parandalimin, qoftë për vërshimin e lumenjve të përrenjve, qoftë për përmbytjet, qoftë për nivelin e reshjeve, intensitetin e reshjeve, qoftë për kriminalitetin dhe qoftë për hartën e kultivimit bimëve narkotike. Çka do të thotë që ose kryeministri duhet të pranojë që është një investim i dështuar, dhe normalisht nesër do të jetë investim i dështuar edhe vendosja e kamerave, sepse grupet kriminale janë dy hapa deri në tre hapa përpara qeverisë, pasi në rrugicat e krerëve të grupeve kriminale dhe të anëtarëve të grupeve kriminale ka kamera, sisteme kamerash me rezolucion shumë të lartë, çka kontrollojnë në qendrat e monitorimit ku i kanë të instaluara çdo lëvizje të strukturave të policisë së shtetit dhe të organeve ligjzbatuese, jo vetëm në rrugicën e tyre, por në gjithë lagjen.